Ora kujt e ferit, autori poemës Collet Strabojni, Washington DC. Qente drogës në klithma polizësh, bajnë erë deri të breket e grave, ajme. Do të durojmë derisa t'ingjisim kufit e 5 shteteve. Diku do gjendet një stre, pa tjetër. U lodhëm, vërtet u lodhëm, s'kemi më fuqi të eci më tutje. Duhet gjetur një hotel, nuk është pun. Eja e dashur të vemi në krevat, jemi të vdekur. Ti tregojmë për herë të fundit pasaportat njëri tjetrit, e pastaj na dërgofshin në djallë. Orakujt kanë zbritur në ferra, është ky një fer ka qurel shqiptar. Këto të Europës se ruajnë kufirin, si brezi but, se parajsa është e rezervuar vetëm për europianët. U përvelluam në këtë fer, na hyri flaka u togjën. Schengen, Schengen, Schengen. Na jep një vizë për në orgazm, të lutem. Më sillni një njeri që s'ka bërë mëkat, tha Krishti kur mbrojti Madalenën. Në kam qeni mirë pra, e për këtë dyshoj më sillni një cjap. Me kolaro, se jam gati t'i pëgër në prehër e të rrfehem përvujtësisht për të tërjashtë e mia dhe të botës. Alias pra, në kam qeni keq. E kjo teori qëndrone admirueshme, renacionalitetit tim shqiptar njeri, me bisht para që të mos kemi keq kuptime. Qfar shumë europian e kanë vërtetuar në përhanshar, të përgjakur në trup të Shqipëris zyrtarisht. Gjykatën e Hagës ka nevoj ta mblidh një hidhen i kufomën time, ta hanë qend denjësisht. Por gjithsesi e në çdo rrethan, fjala e fundit si këngë mjelme, u duhet dëgjuar më katarve edhe shqiptar kur janë. Daj, para se të lë frymën time të qelbur në dorën tua i shpëtimtare, Silmani Virgjoreshën e universit ta puth në buzë, pastaj të vdes si penduar njerisht. Zotërini ambasador mbani shënim për mundësinë e deportimit të poetit fjalpist, të prostitutave kurse si se në tregun europian të gjësë së gjallë, prishet e kuj libri mishi të bardh, e bjerja spermës sjell rënien e euros dhe shik shishi. Shërbimi fshet, pa tjetër duhet të hap dosjen time, nëse deri tani nuk e ka bërë çuditërisht, për mundësinë e pamundësis, së rikthimit a monedë në gojën poetike të mjerimit. Shkërkon ky marrë më thanë, dinitarët në Bruxelles Globe Village, ka humbur virgjërin që 100 vjet, pastaj më përplasëm në një furgon prostitutash të vrara, të vetvrara, të shqera pa kok e pa gjymtyr, me fulën për cjellse. Madin Albania. Nuk isha jaftë të mendoja, e apelin e verdiktit sa rita, asta mare, asta nis, se teje për te ju hapën portat e ferit. E flakët kërqëlenin me zhurmë, Le Monde gjeti rast të shkruante, Uriat dhe suan 250 shqiptar, baron droge prostitutash, e në mes tyre një bart epileptik që shkruante vjersha kunder bashkimit. Edhe pse në mes flakve torturuese të ferit, trupin gjize i shkrum, pas prostitutave lëshova një thirrje deri në kup të qiellit që të dëgjonin zotat shurdh në Olimp. Europë.
dithin joshja e motit, kur nuk tu atrofizua orgazma e seksit. Si hakmarje kanë vendosur që hirin tim ta shpërndajnë në për shoqata bamirëse, si su proteinash për të varfërit. Amen. Balade pist, shtirë gjëre qatë në tër Balkanin, prer me hanqar shekujsh pa më shirë, mbetur kërcure me dy pëllëmp truall, qintyret nën hije, koka nën djel. U vra u rivra, por prap u ngrit, me ëndra e shkëndezura të liris, por torba e shpresës humbi detit larg, e maleve të pindit u sheu gris. Balada bizantine t'merësh pa fund, ofshajnë në qiell prej zgavrës së gjoksit, të trupit lakuriq me brin të fyera, ku gjitë se kushi sa jo një ornament, këti skeleti. E kuajnë mbretëresh të dejnë për kuror, për frone o bor, për paje, për prik, të tjerë që pede a pa, duan të rjepin, e duan seks nudo republik. Sa ta që qumë shtiro zafës rjerë, më kon shtjetar në për koltuk, në qelen gren me fjale me lajka, e i fusin duart si kopuk. Të qere shajnë e kuajnë shtigë, shtyne rajnë i hidhen pas qaf, e lëm pa buk në rësire lëm, te ujnë në poqe e ka të pakët. Ja grisin fëstanin e këfshojnë qind, malkojnë e përshtyjnë me gëlbas të lig, dojnë seks në mullar me trupin, e brisht në fityre shurojnë, pa turpe pa frik, e lajnë me satlak, i hedhin arom, i veshin fustan, pas mode në Paris, i presin biletën për avion. Në Strasburg e qonë, da shpadi mis, qitë se cili po droj kësaj balade i shton, vargje me rine parin të sfajuar liksht, me metafora banale erë për qministrash, si pas përvojë së pushtokracisë. Shtrirë gjëre gjatë në tër Balkanin, prer me hanqar, shekujsh pa më shirë, betur kërcure me dy pëllëm,